Që zë ishte e mundur. Por jo është mirë, mund të kenë ekskluzivitetin. Fantastike. Mund, mund, vërtet? Mund bëjmë diçka. Edhe ishte burda si mund ta lidhim. Do të mund ta bëjmë vetë premten ta lidhësh me programin. Jo, nuk ka rëndësi me emisionin tjetër. Rëndësishme është ta filmojmë. Okay, dhe pastaj vendosni se ku do të transmetosh. Okej. Okay. Ha? Si thua? Je pa pak. Ekskluzivitetin mund ta keni. Edhe ishte fantastike Noizi në boksi, se keni parë asnjëherë. A Noizi? Është duke di, në fansat e mi që ndjekin nëse da kishin mundësi të shihnin një Noizin të bënin box do ishte gjë e madhe. Un për shkak nëse do shifsha për shkak 50 centin pranonte tu rrift edhe një herë në box, do kisha shku me gjithë qefta kisha pa. Është interesant. Vazhdon të jetë, po themi një nga modelet e tua Noizi? Ai ka jetën pak a shumë se ti në box ka qenë interesante. Vëmë se ty të mungon akoma një film, sepse ai kaluat u disa kohë. Qartë, film për jetën. Po s'është larg. Nuk e di, një film, një rol. Nuk është larg, unë kam kameramanin tim personal. E di et akova tani pas filmit. Që filmon 24 orë të jetës time, edhe këto gjëra, gjithë filmimet nuk do dalin sot as nesër, as mas 5 vjet, to ka shumë mundësi që të nxjerrim mas shumë vitesh. Mas shumë vitesh filmime bruto. Mund ta tregojmë kameramanin? Jeta ime, po si jo. Ledio Jaku e ke, është durur pas operatorit ton. Ori atje dhe ka kamerën në dorë dhe po filmon Noizin. Ka kohë që po filmon, po gjithë. Po, shumë shpejt do aktivizoj, do mënë që të merret edhe me videoklipet rëpistave në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni. Si ka jamë? Elmino Films. Elmino. Elmino? Elmino. Êshtë anglez? Êshtë anglez, jetë në Angli, dhe shumë i talentum për edhe kur i logarit çmimet si janë Shqipëri, me ato që përdojnë atje janë shumë talentum edhe çmimet janë asë qerekus. Vërtet? Është këtu nga që si apin dum nuk pysim botën dhe shqiptarë shkën me vrap ke. E,